jemi sërish sonte me rozarin e shenjtë. Këtë muaj me të vërtetë po e lusim shumë së bashku rozarin sepse është muaj i zojës Mari, kështu që nuk kemi si të mos e lusim sa herë të jetë mundur. Kemi marrë zakonin që të lusim rozarin e shenjtë së bashku, por gjithashtu edhe litanitë domenikane që i kemi marrë shumë për zemër, duke qenë se kemi shenjtin ton Shën Domenikun që e duam jashtëzakonisht shumë, janë litanitë e urdhrit të tij. Edhe gjithashtu sonte shtesë, sikur të mos na mjaftonin, do të bëjmë edhe një lutje të vogël, por që është shumë e rëndësishme, drejtuar një shenjti që besoj se shumë pak prej nesh përfshihet edhe unë para pak javësh, nuk e njihnim ose nuk e njohim ndoshta, që është Shën Filippo Smaldone, është mbrojtësi i shurdhme mecëve. Kështu që fillon sot në ndiqi i ti me 4 qershor festohet ai, pra nga sot 26 maj deri me 3 qershor mund të bëni këtë lutje, nëse nuk do jetë mundur që ta bëjmë për ditë së bashku. Lutja do të ngelet në YouTube, do të mund ta bëni ditë për ditë sipas dëshirës. Le të fillojmë së bashku rozarin e shenjtë, të lusim për gjitha njetet tona, të lusim për kthimin e mëkatarëve, për mbar kishën e shenjtë, të lusim për freskim të shpirtërave të purgatorit, për gjitha njetët që kemi në zemër, sidomos për kthimin e njerëzve tonë të dashur, e atyre që po ofrojmë këtë rozare sonte, edhe për gjitha ata që vdesin sot, sonte, ne lutemi edhe ofrojmë edhe për ta. Në emër të Atit, e të Birit, e Shpirtit Shenjtë. Amen. O Zot, eja na shpëto. Lavdiatit, e Birit, e Shpirtit Shenjtë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e bëj gjithmonë e jetës. Amen. Misteret e dritës. Në misterin e parë të dritës, të mendojmë pagëzimin e Jezusit në lumin Jordan. Aty ynë, që je në qiell, u shenjtëro ftemryt, artë mbretëria jote, u ba vullnesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lërë të bjem në të ndim, por na liron nga i keqi. Amen. Të falemi, Mari, hirëpët është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëpët është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nana e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi, Mari, hirëplot është Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari,
Ukraina në e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Ti ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qof lavdëruar, ndëruar, zoja e bekuar nëna e hyjt. E zanën pa farmë katit original. O, Jezusi im, na i falë fajet tona, na shpëto për i flakës e ferit, dhe qëri në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zoja e këshillit mirë. Lutu për ne. Zoja e Ruzarës. Lutu për ne. Shën Domeniku. Lutu për ne. I lumi Allano i Rupes. Lutu për ne. Shën Filippo Zmaldone. Lutu për ne. Shën Filippo Neri. Lutu për ne. Klumët martirë dhe Shqipërisë. Në misterin e dy të dritës të mendojmë si Jezusi bën mrekullin e parë në dasmën e Kanës. Aty që e në qelë, u shetrof të e mëjët, ardhë me tria jote, u ba vullnesa jote, si në qelë ashtë në tokë. Buken tonë të përdiqme na jep sot, na i falë fajet tona, si falim një fajtore tanë, e mos në lërë të bijem në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fruti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar fruti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar fruti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe një fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar fruti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe një fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar fruti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar fruti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe në fillë të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar shtuti barkut të ndjesës. Shëtja Marina na e hyjt, lutu për ne me Katarët, tash dhe në fillë të vdekjes son. Amen. Lavdiatit e birit e shpirtit shenjt. Ti ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lëvdua dhe ndërua zoja bekume nana të në Zotë. Zanë pa fajnë katin original. O Jezusi jem, na i falë fajet tona, na shpëto për i flakës së ferit, dhe qërë e qilë të gjithë shpirtrat, por si dhe mos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën në. Zoja këshillit mirë, lutu për ne. Shëntish në anu, lutu për ne. Shën Jezefi, lutu për ne. Shën Gjergji, lutu për ne. Shën Gjoni, lutu për ne. Shëtja Mam Tereza, lutu për ne. E misterin e dretë të dritës dhe mendojmë Jezusi shpallë mbretërin e hyjt. A të rinë që jenë e qilë u shpejtër u fëtë e mërët, artë mbretëria jote u bëfë vullnesa jote si në qilë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të bje në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi të gjithë
sakt dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Maria në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plot është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë dhe i bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari në na hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash në fill të vdekjes son. Amen. Laftijati dhe të birit të shpirtit shejt, si ka qenë në fillim, ashtu tash për gjithmonë jetës. Amen. Qoftë lavdëruar dhe nderuar Zoja bekume nana e hyjt, zënë pa mëkat të rrjedhshëm. O Jezusi im, na i fal mëkatet tona, na shpëto prej flakës së thyrit, veçoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zoja Këshillit mirë, lutu për ne. Shën Jozefi, lutu për ne. Shën Filipos Maldone, lutu për ne. Shën Domeniku, lutu për ne. Gjithë shejt, drit e shejtërishët, lutuni për ne. Me misterin në katër të dritës, të mendojmë shëndërimin e Jezusit në malin të barë. Aty në qërin qëllë, u shetë lofta e vëtë, artë në betëria jote, u bakë vërnesa jote, si në qëllë ashtu në tokë. Bukën tonë të përdiqme, na i epsët, na i falë fajet tona, si i falim ne fajtore tanë. E mos në lërë të bjëmë në të ndimë, por në lërë nga i keqi. Amen. Të falim o Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, të bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e tënd Zot, lutu për ne mëkatnorët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem o Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, të bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e tënd Zot, lutu për ne mëkatnorët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem o Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e bekuar je mbi të gjitha gratë, të bekuar është fryti i barkut tënd Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e tënd Zot, lutu për ne mëkatnorët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falem o Mari, hirë plotë është Zoti me ty, e
bekuar je mbi të gjitha grat, dhe bekuar është fruti i barë për tëndë Jezusi. Shenja Marina, na të nëzot, lutë për ne më katë nërë, tash dhe në fillë për vdekje sonë, amen. Të falem, o Mari, hirë plotër sotin me ty, e bekuar je mbi të gjitha grat, dhe bekuar është fruti i barë për tëndë Jezusi. Shenja Marina, na të nëzot, lutë për ne më katë nërë, tash dhe në fillë për vdekje sonë, amen. Të falem, o Mari, hirë plotër sotin me ty, e bekuar je mbi të gjitha grat, e bekuar është fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na të nxehtë, lutë për ne mëkatet tona, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falem, o Mari, hirë plotër sotin me ty, e bekuar je mbi të gjitha grat, e bekuar është fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na të nxehtë, lutë për ne mëkatet tona, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falem, o Mari, hirë plotër sotin me ty, e bekuar je mbi të gjitha grat, e bekuar është fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na të nxehtë, lutë për ne mëkatet tona, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falem, o Mari, hirë plotër sotin me ty, e bekuar je mbi të gjitha grat, e bekuar është fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na të nxehtë, lutë për ne mëkatet tona, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falem, o Mari, hirë plotër sotin me ty, e bekuar je mbi të gjitha grat, e bekuar është fruti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na të nxehtë, lutë për ne mëkatet tona, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Lavdi ti Atit, e të Birit, e të Shpirtit Shenj, si ka që në fillin, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Qoftë lëvdua dhe ndërua, zëja dhe kume nana të nëzët, e zanë bakpa e mkatit të original. O Jezus i jem, na i falë katët tona, na shpëto për i flakës e ferit, dhe qojnë e qilë të gjithë shpirtrat, por si do mos për ata që kanë më shumë nevoj për mshirën të ndë. Zoja e këshirit mirë, lutu për ne. Shën Filipus Maldone, lutu për ne. Shën Filipo Njeri, lutu për ne. Shën Damjani, lutu për ne. Shën Tomasi, lutu për ne. Shën Dominiku, lutu për ne. Të gjithë shëtëre të shëtëre shëtë hyjit, lutu në për ne. Në misterin e pesë të dritës të mendojnë themelimin e Eukaristisë. Atyn që je në qilë, u shenë të roftë e mryt, artë mbretria jote, u ban vunesa jote, si në qilë ashtu në tokë. Rukën tonë të përdiqme, na jepë sot, na i falë fajet tona, si falim ne fajtore talë, e mos në lërë të bimë në të ndim, por në liron nga i keqi. Amen. Të falimi Mari, hirë plotë, zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti barë këtë të në Jezusi. Shenja Marina, në e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha grat, dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, në e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë, dhe i bekuar është fryti i barkut tënd, Jezusi. Shenja Marina, na e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fillin të vdekjes sonë. Amen.
Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjt, lutu për ne me në katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjt, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekjes son. Amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyjt, lutu për ne mëkatarët, tash dhe në fillin të vdekjes son. Amen. Lavdiati te birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithë jetës. Amen. Qof lavdëruar e nderuar Zoja e bekuar nëna e hyjt. E zonën pa farm gatit original. O, Jezusi im, na i fal fajet tona, na shpëto prej flakës e ferrit, dhe qoj në qiell të gjithë shpirtrat, por sidomos ata që kanë më shumë nevojë për mëshirën tënde. Zoja këshillit mirë. Lutu për ne. Shën Jozefi. Lutu për ne. Shën Domeniku. Lutu për ne. Emlumi Alanu i Rubes. Lutu për ne. Emlumet martirët e Shqipërisë. Lutuni për ne. Shën Filippo Zmaldone. Lutu për ne. Shën Filippo Neri. Lutu për ne. Shën Vlashi. Lutu për ne. Shenjtja Nën Tereza. Lutu për ne. Shën Anoj. Lutu për ne. Shën Nikola. Lutu për ne. Gjithë shenjtrit e shenjtëreshat e hyjt. Lutuni për ne. Të falem mbretëresh, nëna e mëshirës, jeta, mbërësimi e shpresa jonë, të falim. Ty të thërasim në të shkretet, bite e evës, që po fshajmë, po gjëmojmë e po qajmë, në këtë shekull plot me lotë. Deh pra, pajtoria jonë, ata sy të mëshirëshëm të tu sili për nesh, e Jezusin të bekuarin, frytin e barë ku tënd, pas kësa i shkretie na i kalza, o e dhimshmja, o e buta, o e amla, virgjëra Mari. Amen. O Zot ki më shirë. O Zot ki më shirë. O Krisht ki më shirë. O Krisht ki më shirë. O Zot ki më shirë. O Zot ki më shirë. O Krisht na dëgjo. O Krisht na dëgjo. O Krisht na plotëso. O Krisht na plotëso. O ti për i qilin zëtët. Ki më shirë për ne. Dhe shpëtimtar i botës Zot, ki mëshirë për ne. Shpirt ti shejt Zot, ki mëshirë për ne. Trinia shejt një i vetmi hyj, ki mëshirë për ne. Shenjtja Mari, nëna e Krishtit, te jetë shejt, lutu për ne. Shenjtja Mari, nëna e Zotit Virgjër, lutu për ne. Shenjtja Mari, nëna e flokut, lutu për ne. Shenjtja Mari, nëna e paprikur, lutu për ne. Shenjtja Mari, virgjëra e virgjërave, lutu për ne. Shenjtja Mari, gjithmonë virgjër, lutu për ne. Shenjtja Mari, plot me hirin e Zotit, lutu për ne. Shenjtja Mari, e bie mbretit të mëshuar, lutu për ne. Shenjtja Mari, nëna dhe nusja e Krishtit, lutu për ne. Shenjtja Mari, tempulli i shpirtit të shejt, lutu për ne. Shenjtja Mari, mbretëreshë e qiellit, lutu për ne. Shenjtja Mari, zoja e engjëjve, lutu për ne. Shenjtja Mari, shkalla e Zotit, lutu për ne. Shenjtja Mari, porta e parë, lutu për ne. Shenjtja Mari, nëna dhe zoja jonë, lutu për ne. Shenjtja Mari, shpresa jonë e vërtet,
për ne. Shejtja Mari në nere. Luto për ne. Shejtja Mari, objekti besimit të gjithë besimtarve. Luto për ne. Shejtja Mari, dashur perfekte ndaj hyjit. Luto për ne. Shejtja Mari, sundimtarja jon. Luto për ne. Shejtja Mari, burimi e mbëlsis. Luto për ne. Shejtja Mari, nëna e princit të mëshuar. Luto për ne. Shejtja Mari, nëna e këshillit të vërtet. Luto për ne. Shejtja Mari, nëna e besimit të vërtet. Luto për ne. Shejtja Mari, ringjallja jon. Luto për ne. Shejtja Mari, përmes së cilës çdo krijesë rinovohet. Luto për ne. Shejtja Mari, që lindin dhe dritën e mëshuar. Luto për ne. Shejtja Mari, që mbështet atë që mbështet të gjitha krijesa. Luto për ne. Shejtja Mari, perlë e mëshirimit hynor. Luto për ne. Shejtja Mari, aktarja e thesarit qiellor. Luto për ne. Shejtja Mari, që lindë krijuesin e gjithçkaje. Luto për ne. Shejtja Mari, mister i këshillit qiellor. Luto për ne. Shejtja Mari, shpëtimi i një vërtet. Luto për ne. Shejtja Mari, besari besimtarve. Luto për ne. Shejtja Mari, zori shumë e bukur. Luto për ne. Shejtja Mari, iris plot me hare. Luto për ne. Shejtja Mari, nëna e gëzimit të vërtet. Luto për ne. Shejtja Mari, rruga jon drejt Zotit. Luto për ne. Shejtja Mari, avokatja jon. Luto për ne. Shejtja Mari, yll i qiellit i shkëlqyeshëm. Luto për ne. Shejtja Mari, më e shndritshme se hëna. Luto për ne. Shejtja Mari, që e dekalon bardhësinë e diellit. Luto për ne. Shejtja Mari, nëna e Zotit të mëshuar. Luto për ne. Shejtja Mari, që e shpërndan errësirën e natës së përjetshme. Luto për ne. Shejtja Mari, që anullon gjykimin e dënimit ton. Luto për ne. Shejtja Mari, burim i dijes së vërtetë. Luto për ne. Shejtja Mari, drita e shkencës së drejtë. Luto për ne. Shejtja Mari, lumturia jone pa mas. Luto për ne. Shejtja Mari, shpërblimi ynë. Luto për ne. Shejtja Mari, dëshira e dreu qëllor. Luto për ne. Shejtja Mari, pasqyra e kontemplimit hynor. Luto për ne. Shejtja Mari, më e lume se gjithë lumët. Luto për ne. Shejtja Mari, të jetë e nejmë për lavdrim. Luto për ne. Shejtja Mari, zonë të jetë e butë. Luto për ne. Shejtja Mari, ngushëlluese atyre që të drejtohen ty. Luto për ne. Shejtja Mari, plot me butësi. Luto për ne. Shejtja Mari, jetë e mbushur me çdo ëmbëlsi. Luto për ne. Shejtja Mari, bukuria e engjëjve. Luto për ne. Shejtja Mari, lulja e patriarkëve. Luto për ne. Shejtja Mari, porosia e profetëve. Luto për ne. Shejtja Mari, thesaria e apostujve. Luto për ne. Shejtja Mari, lavdrimi i martirëve. Luto për ne. Shejtja Mari, lavdia e pritërimve. Luto për ne. Shejtja Mari, deri pëlqyrëshave. Luto për ne. Shejtja Mari, zambati i lirësie. Luto për ne. Shejtja Mari, e bekuar mbi gjitha gratë. Luto për ne. Shejtja Mari, shpëtimi gjithë atyre që gabojnë. Luto për ne. Shejtja Mari, lavdia e të gjithë të drejtëve. Luto për ne. Shejtja Mari, që një sekretet e Zotit. Luto për ne. Shejtja Mari, më e shenjtë se gjitha gratë. Luto për ne. Shejtja Mari, zoj fisnike. Luto për ne. Shejtja Mari, perla e dëndri që dorë. Luto për ne. Shejtja Mari, banesa e krishtit. Luto për ne. Shejtja Mari, e virgjera pa për lirë. Luto për ne. Shejtja Mari, tempulli i Zotit. Luto për ne. Shejtja Mari, lavdia e Jeruzalemit. Luto për ne. Shejtja Mari, gëzimi i Izraelit. Luto për ne.
qetja Mari e bia pyet. Lutu për ne. Qetja Mari, nusja Krishtit te për e dashur. Lutu për ne. Qetja Mari, yvi detit. Lutu për ne. Qetja Mari, që shërindoren të ndë dhe prek zemrën ton, për të ndriquar e për të naliruar ne nga mëkatët. Lutu për ne. Qetja Mari, gjatëm bi kokën e mbretit të madh. Lutu për ne. Qetja Mari, te e të denjë për çdo last. Lutu për ne. Qetja Mari, merita mbretërisë qëllore. Lutu për ne. Qetja Mari, porta jetës qëllore. Lutu për ne. Qetja Mari, portë mbyllur dhe e hapur. Lutu për ne. Qetja Mari, përmes së cilës hym tek hyri. Lutu për ne. Qetja Mari, trëndafil që nuk vyshket kurr. Lutu për ne. Qetja Mari, çdo gjë e pastër e me vyer. Lutu për ne. Qetja Mari, me dëshirues me së çdo fesar. Lutu për ne. Qetja Mari, me mallërishme së qielli. Lutu për ne. Qetja Mari, me pastër se engjëjt. Lutu për ne. Qetja Mari, hareja të gjithë shajtërve. Lutu për ne. Qetja Mari, nderi, lavdërimi, laftia dhe besimi i yt. Lutu për ne. Bia e hyrit, Maria. Na shiko. Na shiko. Bia Joakinit, Maria. Na duaj. Bia e Anës, Maria. Na merë. Qëngja hyjt, ti porta e shpresës. Në që të i biri. Qëngja hyjt, në bashko me të. Zambat virgjëruar. Qëngja hyjt, dhuro mbretërinë e pushimit. Pas vërgimit. Lutu për neu, nëna e të nëzot. Që të bëhemi të denjë për përëntimet e Jezusit. Më bëj të denjë për të të lavdëruar o virgjëre shenjt. Me jetë forës kundër armiqve të tu. O Zot, dëgjoj e lutjen time. Dhe dritë ma imë të arritë të këti. Të lutemi. Të urkojmë o hyj për ndërmjetësin e së lumës e së lavdishmes nëna hyjt Maria dhe për atët të gjithë shenjtërve të tu që të mbrosh këtë shpije këtë familje nga çdo kundërshti e të nëmbrosh me dashuri nga çdo gratske armiqve për Krishtin, Zotin tonë. Lutje si pas njetit të atit të shenjt. Aty ynë, që je në qiell, u shenjtëroft emryt, ardë mbretria jote, u ban vunesa jote, si në qiell ashtu në tokë. Rrugën tonë të përditshme, na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtore tanë, e mos në lërë të birim në tundim, por në liron nga i keqi, amen. Të falemi Mari, hirë plotër Zoti me ty, e bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barku të tënë, Jezusi. Shenjtja Mari, nëna e hyrit, lutu për ne me kaptarët, tash do në fillë të vdekjes sonë, amen. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Amen. Kjo ishte Rozaria dhe litanit Dominikane të Zojës Mari. Tani, do të bëjmë së bashku ditën e parë të nëndiqit të këti shenjti, që ndoshta pak prej nesh e njohin, që quhet Shën Filippo Smaldone. Është pajtori i shurdhëmecëve, festohet me 4 qershor, pasi ka vdekur me 4 qershor, është dies natalis, për shenjtrit festohet dita e vdekjes së tyre, pra. Nga 26 maj që është sot, deri me 3 qershor, është nëndiqit ti. Kush ka dëshirë ta bëj, mund ta bëj. Kjo është lutja, është njëjta pra që thuhet për nëndit resht. O Zot, eja më shpëto. Hy, eja shpët e më nëndit më. Lavdiatit e birit e shpirti shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës, amen. Shën Filip, që me jetën tënde dhe me dhurimin tënde ndaj të varfërve dhe të shurdhëve, na ke dhënë shembull dashurie të zjartë dhe na ke mësuar që të dhurohemi tërësisht vëllezërve. Na fiton nga Zoti dhuratën e dashurisë, në mënyrë që me dëshminë tonë të përditshme të jetës, të mund të zgjerojmë kufit e ungjillit. Shën Filip, që me virtutet e tua priftërore,
ke dhënë dëshmi të mrekullueshme të fesë dhe ke dhënë kontributin tënd në përhapjen e Ungjillit me misionet popullore, me ministerin e rrëfimit dhe me sjelljen tënde shëmbullore në jetë, na fiton nga Zoti dhuratën e fesë në mënyrë që besnik ndaj pagëzimit dhe gjithnjë të bindur ndaj pastorëve të shenjtë, mund të japim kontributin ton për të bërë të njohur Jezusin, shëlbuesin ton, dhe atë që e ka dërguar. Shën Filip, që pavarësisht nga rruzare dhe nga vuajtje dhe përsekutimet, e ke ruajtur gjithnjë të qëndruash me shpresën, besimin dhe durimin, duke u dhënë gjithve shembullin e një feje të zellshme, e sakrifices dhe të pendesës, na fiton nga Zoti dhuratën e shpresës, që të mund të dëshmojmë praninë tënde hyjnore dhe të mësojmë vëllezërve që të ecin në fe gjithnjë me besim dhe me lumturi. Shën Filip, që në gjithë jetën tënde si prift dhe themelues i murgeshave saleziane të zemrave të shenjta, ke dhënë një shembull të mrekullueshëm të devocionit eukaristik dhe marian, na fiton nga Zoti hirin për të njohur praninë e gjallë të Jezusit në sakramentin e altarit dhe të kemi një devocion birësor ndaj nënës së tij, Marisë. Amen. Atyn që je në qiell, u shenjtërofte emrit, ardhë mbretëria jote, u bë vullnetësia jote, si në qiell ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot, na i fal fajet tona, si falim ne fajtorët tanë, e mos na lër të vijmë në tundim, por na liro nga i keqi. Amen. Të falimi Mari, hir plotër Zoti me ty. E bekuar jemi gjitha gratë dhe i bekuar është fryti barkut tënd, Jezusi. Shenjtja Marina në e hyjit, lutu për ne me katarët, tash dhe në fill të vdekje son. Amen. Lavdiati të birit e shpirti shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. Amen. Në emër të Atit e të birit e shpirti shenjt. Amen. Na ndihmoft gjithë dhe kjo lutje, ju falenderojmë dhe dëgjojmë herën tjetër kur ta kemi të mundur që të lutemi sërish së bashku. Natën e mirë të gjithëve.